Ju përshëndes të ndërruar televizionistë, ne jemi së bashku kështu me fleshin informativ si vijon me titujt kryesor. Mëngjesin e sotëm, policia konstatoi dëmtimin e barirave të hekura të urës në Brostar të Fierit. Në vend ngjarje është gjetur një targ makine dhe dyshohet se është një mjeti që mund ketë rënë poshtë urës, pritet ndërhyrje polumbarve. Andrea Dervishi ka kaluar natën mes shkëmbimeve pasi u bllokua në kalanë Tërvolit në Gramsh. Policia dhe zjarri fiksit nuk mundën dot ta nxjerrin brëm për shkak të terrenit, ndërsa rini sot operacioni shpëtimit të 43 vjeçarit. 14 të vdekur janë nxjerrë deri më tani nga rënojat e ndërtesës nën Kaçe të bombarduar në Dnipro, ku vijojnë për gjetur të tjera trupa. Në kryetari bashkisë Lysenko thot se shpesh mbajnë qetësi duke ndërprer punën që të gjejnë të mbijetuarit nga thirrjet. Ministri britanik për emigracionin ka bërë një deklaratë diskriminuese duke thënë se duhen gjetur dhe larguar kriminalët shqiptar nga Britania. Ministria e jashtme Olta Gjanshka ka reaguar ashpër për gjuhën e këtij linçimi verbal të turpshëm. Jo pak, por 21 kamera sigurie kishin instaluar në akset kryesore të Shkodrës grupet kriminale. Vetë policia është ngjitur në shtylla për t'i çmontuar kamerat e vendosura në Dobraçin e Bajrave dhe në Kirasin e Fiseve Liçe dhe Bilali. Duke dhënë detaje mbi operacionin në Durrës, policia e shtetit dhe Guardia di Financa treguan se një anije libaneze Abu Barg 124 furnizoi me karburant kontraband anijen shqiptare Geni, 13 arrestuar, 3 prej cilëve shqiptar. Në rubrikën Personazh në Report Televizion vjen 33 vjeçaria Eranda Dishami, e cila ka arritur të thyej tabun. Për një muaj Eranda nga Vlora drejton autobusin me pasagjer në linjën ndërkombëtare Shqipëri-Itali. Paktën 40 persona kanë humbur jetën pasi një aeroplan me 72 persona, në fakt asnjë i mbijetuar është rrezuar pranë aeroportit të Pokhara në Nepalin qendror, shkruan Reuters. Ushtarët nepalez janë përfshirë në shpëtimin në vendin e rrëzimit pranë aeroportit të qytetit turistik.